si vazhduat deri në kurorëzimin e lidhjes suaj, në zyrtarizimin? Tani që është e vërteta, zgjat disa kohë kjo, kjo muhabet, për të vetëm arsye sepse Jolanda kërkonte që unë të isha sa më i besueshëm tek ajo dhe një ditë midis të tjerave ditëve më thotë që duhet bizetosh me prindit e mi dhe me prindit e tu që të arrihet kjo punë. Dhe unë mora kurajon. Për ta besuar, sepse i kishte e kuptuar vërtet apo jo? Mora kurajon dhe ju drejtova prindërve të Jolandës, të cilët fillimisht si çdo prind që kërkonte disa garancira hezituan dhe më të thanë do të shikojmë për mëtutje. Me gjitha të, duke biseduar të dy prindit e mi dhe prindit e Jolandës, arritën konkluzionin që neve të dy të martoheshim me njëri tjetrin, ishin dakord me një fjalë. Dhe ajo që një ceremoni martesore thjesht nga ana e bashkisë, ndërsa mënyrën ndërsa ceremoninë e kurorëzimit e kemi kryer në vitin 1992 në një kohë kur u la i lirë besimi. Atëherë vendosëm që të dy të vendosim kuror në kishë. Të shkonin dhe prifti përpara altarit me dashurinë dhe me besimin për njëri tjetrin dhe përpara Perëndisë, jo duke u betuar, jo duke e thënë që e pranoj apo se pranoj, po me atë thjeshtësinë dhe me atë besën që i kishin dhënë njëri tjetrit. Doni të lutet që bënte kleriku edhe me psalmet që këndoheshin atje. Po. Me dëshirën tonë arritëm ta bënim këtë të kryenim këtë mister. Ishte një kënaqësi e madhe, ishte një bekim perëndie i cili nuk kam përtharuar gjithë jetën. Me vërtetë është një shërbim. Sa herë që kryej shërbesa të tilla të misterit të martesës, më kujtohet gjithnjë ceremonia që unë kam kryer me Jolandën. Dhe lutem që Perëndia edhe ata çifte të cilët unë kurorëzoj të mbajë gjithë jetën të bashkuar. Jo vetëm në këtë botë, po edhe në botën tjetër, sepse dashuria është pafund. Dashuria është unikale. Dhe të dy personat që bashkohen në martesë duhet të ndihmojnë njëri tjetrin